Nuk ka qenë në Shqipëri një praktikë që ndodhur në dom drejtoritë rajonale, jo vetëm shëndetësisë, por në përgjithësinë në administratën shqiptare. Jo, nuk është e vërtet fare. Nuk është e vërtet fare ajo që ka deklaruar sot ministra në njëka në Facebook që e kishte nxjerrë aty, por është komplet gënjeshtër. Çdo më thënë gënjeshtër, e keni paguar apo jo personin? Jo, kam paguar, po duhet të seriozoj momentin. Po. Personi, se ato duhet të verifikojnë, shkojnë të verifikojnë vend, por njerëz që e kanë informuar ministrin e kanë informuar gabim. Çdo më thënë e kanë informuar. Janë thash kuçi, ha? Si? Çdo më thënë e kanë informuar gabim. Ja, janë ca që shkruajnë mesazhe dhe nuk ballafaqohen kurrë me ato që i shkruajnë, me ato që i thonë. Si është ngjarja? Ke paguar apo jo një person? Ata kanë ndikuar tek ai ministri, domethënë kanë ndikuar dhe si i deleguan për zgjedhjet në parti aty. Po ç'pun kemi ne me partinë? Merë pasaj ju jeni punësuar në shtet, jo në parti. Unë po sjellim për partinë, se ajo partia lidhet aty, domethënë unë ai ka qenë i deleguar i partisë për Tropojën, Hasin Kusi. Partia është parti, ju jeni punoj si shteti, partia ju paguan apo shteti? Ai ka shtyr zgjedhjet 3-4 herë në parti. Shiko Blendi, tash unë aty jam shkuar, kam vendi është liruar kur kam shkuar, është konform procedurave, është konform rregullit ai që ka qenë para meja. Zotë Ajder Madaj, ai që është shkarkuar politikisht apo është shkarkuar se ishte i paaft? Ka ndajt edhe 12 ditë në punë aty, ka ndajt edhe 12 ditë në punë aty ku kam qenë. Po kur është shkarkuar politikisht, më thuaj t'jeni i hapur tani. Personi që ka qenë para jush dhe emrimi juaj ka qenë politik? Ka qenë sepse keni kontribuar dhe milituar në Partinë Socialiste? Unë jam membru, aty jam membru nga drejtoria e përgjithshme, pasi vendi i liru hap aty. Unë i përcesha gjitha kushtet e kriteret ligjore për të membrue, vendi i liru hap dhe unë vazhdova punë normalisht. Por duhet vazhdoj të kthelbi të problemi i ministrit, të i përgjimit si ka mëllë, të problemi tash. Përse e përgjuat bisedën telefonike? Përse e gjistova, realisht, edhe gjistova telefonat timen me atë. Ajo histori ka vazhdu shumë kohë më për para. Po? Ka vazhdu që në kohën e zjedheve që u shtynë 8 mujë ditë zjedhe në parti, 7-8 mujë është në shkëtur, në i gjoj kusht, zjedhe në parti në një dhëndë vogël, së Shqipëria sa jemi ne, zjedhe në parti me u bëha shumë. Nuk më duhet partia fare mua, zotë Ajder Madaj, unë e kam pyetjen konkrete. E kanë shku të gjitha në regu, të gjitha konform statutit dhe ullëzimeve të partijës, kanë shku të gjitha perfect dhe në momentin... Nuk më duhet partia fare, zotë Ajder Madaj. Për kryetar partia. A e keni paguar ekonomistin me fondet shtetërore? Pare, as një ditë, kita që i kam baru leja zakonshme, me datën 13, i 8, mui 8, a i nuk ka marë asë një ditë pagë në isë gëshëm. Jeni gatshëm përbalen me drejtësim për këtë qështje? Atjetër. E dyta, përse keni registruar ministrin dhe qëfar bisedash janë bërë para... I kam të rëpoj gjithë kopje në dokumentacionit që si ashtë, që a i shkarkuat nga kukë. Mirë është që marrë dhe i kopje me vete, jo vëzëm atë që ke lënë të rëpoj. Mirë kështë bërtë merni dhe i kopje me vete, jo vetëm atë që ke lënë tropojnë zyrë. Unë kam vizit turistike këtu, kam marrë dhe kam paspre diletën që sa ko, që 2-3 mujë për para dhe... Pyte, do kërkoj asilë atë? Ja, kam 2 pyte. E para, qëfar ka ndodhur me sjush dhe ministrit Beqaj për para se të registronit? Se ju nuk vendosë të registronit rastësisht. Qëfar ka ndodhur me sjush dhe Beqës? Janë organizue takime me delegumin. Kemi shkuat gjithë përfaqësues të Partisë Socialiste, që kemi qenë, do më thamë, unë kam qenë kryetar freshi, kam një kontribut jo pak vogël për Partinë Socialiste në Tropoj. Kam kontribut, kam qenë... Nuk më duhet fare Partia Socialiste, zotë Ajder Madaj. Ju jeni zyrtari shtetit, Ministri Beqa është Ministri Shtetit. Si partia kontriboni jashtë orarit punës, qështë jashtë qëfar ndodhi me sjush dhe ministrit? Ashtë antari kryesisë Partisë Socialiste, dhe është dhe i delegumi Partisë Socialiste në Tropoj. Kjo është vetë diskreditimi. Vetë të tazirë dhe një kryetar partia. Ta vetë diskreditoj një ju vetë në këtë varfeje. Vetë atë kundërshtim me gjithë lëqërinë të partit dhe... Apo jo se mi. Ajder Madaj, nuk më shqetson fare Partia Socialiste e Tropojës. Ju jeni zyrtari shtetit shqiptar, pagueni me leket e taksa paguzve. Zoti Beqa është ministri shtetit shqiptar, paguet me leket e taksa paguzve. Qfar problemi kishte në mbarvajtjen e punës së sigurime shëndetësore që ju jeni zërë me ministrin Beqaj? Asi loj problemi, fare, asi loj problem pune. Problemi ka qenë, aj erdi për të bëzë zjedhe në Tropoj, donë të zjedhe një kryetar që të deshte, dhe e realizojnë mas disa herë taktikat dhe disa shkoj që është turp
tur në gjoj kush. Po ju ju paguan dhe Partia Socialiste apo Shteti Shqiptar? Po blet, po nuk funksionon ndryshe, më burë. Po edhe kjo është shokuse. Po nuk funksionon. Është një gjerë, falë. Më falë, Zotë Ajdar Madaj, ju ju paguan dhe Shteti Shqiptar. Në raportin në shtet ka funksionuar gjë apo jo? Ka sens. Më falë, ja vetëm qëndron lidhje. Kishe diçka dervishi, kishe dervishi? A do kërë, po e pysi, po?